Përshëndetje, mirë se vini në kanalin tim në YouTube. Unë jam Silvana dhe sot jam shumë e lumtur që po rikthehem me një video tjetër në YouTube. Kam thënë që do të bëj shumë, do të mundoj të bëj sa më shpesht, pak të një javë, por që fatkeqësisht, siç mund të ndalloni edhe për zanin tim, gripi është problem rahat këtë vit. Do të thënë, nëse më ka kap gripi më shumë, është një këtë periudhë dhe i këtë dibër, bashkë se edhe vitet e fundit më këtë kap këtë periudhë. Jam alo e blokume, por që besoj se ka ardhë koha që me të regu edhe me ligjën e maternitetit, sepse kam e shumë pak kohë, kam hinë mujnë e nëntë. Por, para se unë vazhdoj me të regu se që kam mendu se më duhet për me marrë me vedi në maternitet, një like, një koment dhe një subscribe në mund një marrë shumë. Normalisht, unë kam një eksperiencë që mund të nevojit e në spital, edhe jam mundu që këtë herë me marrë shumë ma pak gjana se sa mesjaren kur kam shku për me bërë lidhjen e parë sepse kam pas e qam nevojitet edhe qa nuk nevojitet, kështu që kam përgatit vetëm disa gjanat vogla, jo gjanat kryesore, jo shumë gjana edhe që me i bajt katë edhe mas me i përdor. Dhe të filloj me ndresat e bebit. Normalisht, unë kam përgatit 3 ndresa për bebin, me kam poq me dorëca dhe do gjatë tjetër, i kam fut, i kam paketu këto që ti kem gati, edhe normalisht kam edhe këmishen e fatit, si kurse në sjarën të vishja parë, edhe në total, për momentin kam përgatit vetëm 3 ndresa. Dhe të marrë edhe një veshje që kur dalin për spitalit edhe ka që ju ma tepër, sepse nuk kanë me mu dasht as një gjatë. Kam normalisht pishirin e sjarës. Kur lindë bebi nuk është se e lajnë taman me e la, sepse bebi ka nevoj që me majtë lanëgjë që ka pasë dhe të barku jem, por që i api një shpërlame. Në zakon, herë në pare kam përdorë pishirin e spitalit, por normalisht duhet me pasë me vedi se nuk i dihet kur. Kam qucin. Janë njëti model si kurse kam pasë edhe të sjarës, janë të sterilizu me të gjatë tjetë. Qucin nuk është të rekomandu me jolanë fëmive në momentin pa ba një mujsh, por që unë me sjarën e kam lanë direkt, kështu që nuk e dija kam e bat njëti në gjatë edhe me bebin nëmër 2, por që për momentin unë i kam vendos me i marrë. Nuk mund mungoj normalisht batania, se ashtë dhe dimer, jo dimer, jenë ato jenë pranë verë, po thjeshtë se ka baftoft të ne nuk ka shtë fa jem, edhe normalisht vetë një duhet, edhe me kenë ma vornë, me linë e i... I ka marrë dy kështu shtresa për me mu dashë nëse do të ndraj, normalisht të tja është bandhja pas të fatë për me ndru, por që kam thënë t'i kemë se nuk i dihet korë. Ka marrë këto pampersat edhe mesjarën i ka ofru edhe spitali, por që kanë qënë jam gjithë super mirë me pampersat progres për sjarën, kam thënë të marrë të njajtat. Banë pak që di se janë kështë vogla, por që bebi është i vogla, jam su mesjarën që ka është rritë, por që bebi është i vogla dhe ka nevoj për të vogla. Edhe litra lakse për sjarën, por që e kam plan me i përdorë dhe për vendje dhe përse kam këtë dy paku, por që nuk është se kam pas në diferencë. Mungën vetëm shampoja e bebit, që nuk e kam le e la dhe që ka direkt me e bli. Koha që me të regu se që unë kam përgatit për me marrë me vendje dhe normalisht e dëfër të djetë, që nuk kam ku shkaj pa këta. Kam marrë edhe pjesë si kur janë bathje edhe lidës normal. Sepse i majmend për i herë skalume që ditën e parë kam përdor ato që janë si mbathje, ma dhe tjerë kam përdor linës normal, nuk arse kam pas në gjendet dhe ku që disë të qa. Kam marrë këtë për me u la, detergent, sham, po thoje në sildoni. Mesjarë jam gjithë shumë mirë me këtë markën, kështu që kam marrë për prap njëjtën. Normalisht që nuk do të mungojnë ashtë labela, se ke nevoj për mu hidratu. Kam marrë
recipetat për gjithanje, katër palë. Normalisht të të brëndshme, brek, qëraf. Edhe bijame ka marrë 3 palë. 3 palë bijame edhe fustanin këmishën, si do një quni për me vesh momentin e linjes. Normalisht nuk mund mungojnë as kanatiret, se duhen, ka marrë vetëm 3 kanatire. Nërko tjetër gjatë që unë kam marrë për vedi, janë këto kupat që unë i kam përdur edhe mesjare. Janë këto kupat plastike që të dimojnë që mas me pas dhimi në moment që flanë në gjithanjen. Këtë herë kam vendosë me marrë edhe kupat aluminit. I kam pa, kur ka linë sjarë, kam pa që i përdorëshin shumë mamat atje dhe kam thënë këtë herë do t'i provaj. Shpresoj që t'bajnë efekt dhe t'mos kem qarje gjoksin, por që shofim edhe banë. I kanë rekomandu shumë këta, edhe për njëtë kam vendosë me i marrë. Edhe normalisht kam marrë edhe piceta që me pas derdje qumë shtetë. Këta janë edhe gjana që unë kam marrë me vedi. Normalisht më ngojnë pishirt që i kam këtu. Më ngojnë pishirt, krahni edhe, por nuk besoj se kam me i la flokët në spital edhe. Jam e sigur që s'kam për t'i la. Më ngojnë krahni edhe nëse kam e marrë me bau make-up që prap nuk e besoj se kam e i marrë, sepse me sjarëni kam marrë edhe si kam përdorë. Thjesht, aje që më sugjera është me marrë është labello, krem i durve edhe... Kur dio në i remello se keni qefë që më në i fje sa ma paraqishme, por që une se besoj se kam e i marrë se nuk. Ose jam të bo make-up shpije ma, për shka i bajnë në spital. Shpresoj që shkojnë gjithë shumë mirë, unë e kam si datë 4 prill, por që shofim se si kam e shku edhe a kam ardhë para, apo kam ardhë mrapa baby, por dhe nësë dikush tjetër nuk vendosi ma orde dhe, por jam më pritje. Do mi ju falenderoj të tamë që keni pa këtë video, bashkë në më pa të video tjetër, dretë herë, bye bye!